Si të gjesh aktivitetet më të mira me çmimet më të ulta në Rom? Nëse po planifikon të vizitosh Romën, ndoshta po mendon ku ti blesh biletat për Koloseun, Vatikanin apo turet lokale. Por pyetja që shumica harrojnë të bëjnë është a janë më lirë në Get Your Guide apo në faqen zyrtare të operatorit. Shumë njerëz përdorin platforma si Get Your Guide ose Viator sepse aty gjen të gjitha në një vend. Avantazhi është që aty mund të filtroni aktivitetet sipas çmimit, datës apo rekomandimeve. Shumë ture kanë free cancellation, që do të thotë nëse ti ndron plan, parat mund të kthehen menjëherë. Por jo gjithmonë këto platforma janë opsioni më i lirë. Në disa raste, faqet zyrtare të operatorëve ofrojnë çmime më të ulta, sidomos kur rezervon paraprakisht. Për shembull, një tur në Koloseum kushton 29 euro në Get Your Guide me anullim falas, ndërsa në faqen zyrtare të Koloseum kushton 18 euro, por pa mundësi anullimi. Por humbet fleksibilitetin. Në shumicën e rasteve, çmimi i një aktiviteti është i njëjtë në të gjitha platformat, si të mëdha dhe në ato zyrtare. Por ndryshimi i vërtet është në ato që përfshihet dhe në fleksibilitetin që merr. Në Get Your Guide paguan pak më shumë, por merr rimbursim të menjëhershëm nëse anullon, ke shërbim klienti 24 orë në shtat dhe gjithçka në një vend pa kaluar në disa faqe të ndryshme. Në faqe zyrtare, çmimi mund të jetë pak më i ulët, por shpesh nuk ka anullim, oraret janë të kufizuara dhe duhet të kalosh një proces të gjatë për rezervimin. Dhe nëse udhëton shpesh, fleksibiliteti vlen më shumë se sa 4 euro diferencë, sepse udhëtimi i zgjuar nuk është të paguash më pak, është të kushtesh gabimet që të kushtojnë më shumë më vonë. Ndaje këtë video me dikë që duhet ta shoh dhe më ndiq për më shumë video rreth udhëtimeve.